procedurës përcaktuar në ligj dhe në rregullore. Është kjo lista e dalë nga raundi i dytë i përzgjedhjes së anëtarëve jo gjyqtar dhe jo prokuror nga nën komisioni parlamentar. Hedhja në short e listës me kandidatët e përpiluar nga sekretari i përgjithshëm i kuvendit erdhi pas diskutimit emër për emër dhe dështimit edhe një herë nga ky nën komision për të dhënë 4 votat e nevojshme për kualifikimin e një kandidati. Ja ku po ju them, un kam punuar në sistemin gjyqësor dhe me shpirt mua më dhën drejtësia, nuk e di sa ju dhëmb ju. Por edhe un nuk do doja kurrë që kandidatët për organet e reja të drejtësisë të zgjidhen me goglat. Po mirë, si t'ia bëjmë sa që onë mëja thot kandidati X dhe kandidati Y përjashtohen, nuk duhet kandidoj. Ju bëj mendje të fushë. Apo unë zbashkoj votat me ty me këtë listë. Po nuk ke ekzitat fuqet qjelli me tokën. Me këtë listë që ke korruptuar me durot e tuja, Vasilik. Me shoqërinë civile ku ke qenë vetë. Dhe ke akoma sot ekse ditë ndikimin tatë. Harroje që ne mundet ngatrojmë sot votat bashkë. Opozita kërkoi edhe këtë herë të dytë të përzgjedhjes së kandidatëve që kynën komision të mund të hiqte me votat e 4 anëtarëve të saj, kandidatët që sipas tyre nuk i plotësojnë kriteret kushtetuese ligjore apo ato morale. Oerd Blykbashi kërkoi zbatimin e këtij votimi në emër të interesit publik, plotësisht i mundur sipas tij me vullnetin politik. Ulsi Manja ja mohoi këtë në emër të ligjit deri në momentin kur vazhdojmë me kandidatin Altin Hazizaj. Në rastin konkret është në shkelje të drejtë për drejtë ligjit për dekriminalizimin. Unë gjykoj që sipas ligjit ne mund të marrim vendim, ta diskutojmë dhe të miratojmë së bashku që kandidati të përjashtohet nga shorti. Ne nuk mund të skualifikojmë nga lista kandidat. Dhe këtë e thot ligjis po e themi ne. Rastin konkret, ajo që unë po ju propozoj është, sepse në radh parë, për çështjen e kandidatit Hazizi ne nuk ishim në dieni të akteve që na u paraqitën sot në komision. Kush është dakord me propozimin e zonjës Bushka që të mos përfshihet në short? 3 pro, Marove. Dy nuk morën pjesë votim. Kandidati Altin Hazizaj nuk do t'i nështrohet shortit. Në këtë mënyrë nën komisioni përjashtoi vetëm me 3 vota nga gara kandidatin Altin Hazizaj. Nga emrat e përzgjedhur sipas këtij shorti të dytë, avokatja e përzgjedhur për Këshillin e Lartë të Gjyqësorit Fatmira Luli, sipas opozitës ka ushtruar profesionin e gjykatëses përpara viteve 90. Gjithashtu, një pjesë e tyre, si rasti i antarëve të shoqërisë civile për Këshillin e Lartë të Prokurorisë Andi Murat dhe asaj të Këshillit të Lartë të Gjyqësorit, janë përcaktuar nga operacioni ndërkombëtar i monitorimit si pa provojën e mjaftueshme. Kjo listë e dytë i paraqitet kryetarit të kuvendit dhe hidhet në votim në seancën më të afërt të saj, por jo më vonë se 7 ditë nga paraqitja, si parashikon dhe neni 35 i ligjit për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë. 2/3 e antarëve është sërish numri nevojshëm për miratimin e listës në blok në seancë plenare.